Përshëndetemi sërish së bashku, vim në transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e fleshit informativ të orës 8, ndajmë sipas ngjarjet kryesore. Ish presidenti Donald Trump ka mbritur në New York, ku pritet të dorëzohet tek autoritetet pas akuzave të ngritura nga një juri e madhe. Qyteti më i madh i vendit është blinduar nga masat forta sigurie për mbështetësit e Trump. Një tren pasagjerësh ka dalë nga shinat gjatë natës në Holandë, duke lënë një viktim dhe 30 plagosur. Sipas shërbimeve të urgjencës, treni që po transportonte rreth 50 persona goditi pajisjet e ndërtimit. 11 persona të plagosur po trajtohen në shtëpitë e banorëve vendas. Sot më 4 prill pritet ndërsimi zyrtar i Finlandës në strukturat e Aleancës Atlantikut Veriut. Ishte sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg që dha lajmin ditën e djeshme. Kjo solli kundër përgjigjen e Rusisë, e cila bëri me dije se do të forcoj potencialin ushtarak në Perëndim. Me deklaratën e mbrojtësit të viktimave ka përfunduar ditë e parë i gjykimit të ish-krerëve të UÇK-s, të cilët janë deklaruar të pafajshëm. Sot, avokatët e Thaçit, Veselit, Selimit dhe Kresniqit do të nisin deklaratat e tyre hapse në rastin që ka të bëjë me krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Kryeministri Edi Rama tha në forumin ndërkombëtar të turizmit se një pjesë e parave të fushatës Partisë Socialiste do të shkojnë për të mbjellë fidan për të shkuar pra drejt eliminimit karbonit. Partia Socialiste kërkon që drejtësia të njësedime ndaj deputetes Monika Kryemadhi pas lajmeve se është përfshirë në financime dhe pagesa të ndryshimta nga kompania offshore të kontrolluar nga biznesmen rus të naftës. U shfaq në kinema Millennium dokumentari Ricard me regji të mikut të tij me Vlan Shanaj. Bashkëshortja Marieta Larja rrëfen emocionin ndërsa çifti Lako Shanaj përgatitjen e filmit.